Do një intervist, nëse ka diçka interesante për prekuazit, do një intervist ma ekskluziva. Sa është të rëndësishme kjo vizit, sa është të rëndësishme faktë të kjo, në kjo si jashore dhe të nërëgatë për të nësionës e dhe të arë në vërë në vërë. Që është të rëndësishme se ta ju një shpetim të arë për qashtës të Kosovës. Ka posë edhe preparatyri që kanë përgjumë për qashtë të këntare. Po këta e kanë qitë kundinu. Andaj është rëndësishme që kur mësë mi harru, se kanë sakrifiku të ndo këtë familin të në të njëtë kje. Edhe na që jemë plak, edhe ata gjenerata të vinë mas nesh, është një kur mësë mi harru. Këtë vend këtu, se kjo vend i shenjë. Shumë kush të thotë është mirë, kush të në ata jemë edhe matë vjetërë, matë rritë, thujnë më shku në mekë atje kush, që i besojnë që është vend i shenjë. Për një shqiptar, veni shenjë të kë. Kë është veni shenjë për njëve. Natyrisht. A vjen shka shtu? Gjdo herë vi. Edhe kur nuk është përvjetori i vitu. Edhe unë e kom djallin dëshmorë, edhe gjithë dëshmorë dhe i qoftë lërdi. Gjithë dëshmorë? Po. I lirë mërëtori në rrugovë të hasë. Në rrugovë të hasë. Po. Pra kënë një ardhë nga atje për të romazit? Jo, unë jam i Klinës. Klinës Dugadinit jam, po. Djali ka qenë të shku për armatim, në pritë, tri pritë e në ra, pritë në fundit ka përfundur në rëpotit. Nga vi gjithë djali tuaj dhe gjithë atyre. Një mesaj shumë të mirë edhe një rëfem të ndjeshëm të këti qytetari, që ka shumë arsye për me festu këtë ditë të vërvjetorit pavarësisë, ne vetë se kemi telefonatën e parë, nga që i kemi shikus shumë të mirë, shikus